Pandemia e koronavirusit nuk ka frenuar punën për industrinë fason, por ka detyruar këto biznese që të përshtaten dhe të diversifikojnë prodhimin. Florian Zekja, si përmandës në industrinë e veshjeve dhe këpucëve, shpjegon se vështirësi që pëhas sektori janë të mëdha, teksa një pjesë e madhe e ndërmarjeve si pas ti, kryesisht ato që punojnë në industrinë e modës, janë mbyllur për shkak të kërkesës së ulët në tregje. Pjesë ndërmarjeve punojnë me kapacitet 100%, ka ndërmarje që punojnë me 80%, ka dhe të tjerë që janë mbyllur fare. Këtu kam parasysh gjithë ndërmarje që punojnë për modën, një sektor i cili me parashikimet tona, por dhe me atë që dëgjojmë nga komentet dhe nga klientët tanë, për 2 vite arshme do jetë në vështirësi të jashtëzakonshme. Ne na ngelet e tyre që ose të diversifikojmë prodhimin, të adaptohemi prodhimit o tek veshjet e punës ose tek veshjet spitalore. Sipas Florian Zekjes, rikthimi në normalitet për industrinë fason do të kërkojë kohë dhe mbështetje nga qeveria, për të cilën kanë edhe një paketë konkrete masash. Ka të bëjë me masat që duhet marrën për periudhën e afatshkurtër dhe periudhën e afatgjatë. Për periudhën e afatshkurtër kemi parasysh që diversifikimin e teknologjisë, pra përshtatjen e teknologjisë për artikujt spitalor dhe sanitar ose për rrobat e punës, kurse në afatgjatë parashikojmë disa masa të cilat do na çojnë në krijimin e asaj që biznesi jon ka si synim të Made in Albania. Sektori i industrisë së veshjeve dhe këpucëve punson mbi 80.000 individ në të gjithë vendin, teksa përbën edhe një nga zërat kryesorë të eksporteve.